E ka qmimet për afert atë energjisë elektrike. Do të kujtojmë që për 20 vite qmimi energjisë elektrike në Kosovë ka është mbajtur uh, politikisht i shtypur dhe i ullët, për të arritur poqen sociale dhe me ato uh, fushatat politike që po e mbajmë qimim energjisë më të ullëti në Evropë. Uh, kjo ka penalizuar sektorin energjisë, pasi që sot po e shuim që kemi shumë të lashe në aspekt të prodhimit, uh, e theksoj edhe Zoti Gërgjaliu që ne vërtet jemi vende i pas në bot për nga rezervat e thëngjilit, edhe është për fat të keq që nuk kemi të pakten sasit e energjis të produar atëso kemi nevoj për konsumin e brendshëm, mirë po duhet të theksojmë që shmimi energjisë është mbojtur i shtypër, e këto politika 20 veçare të gabuara, po e penalizojnë konsumatorin sot në vitin 2023. Zonjë Gjorsoj, a, a ka mundur, ose a ka pasur mundësi që mangët rritja e shmimi të energjisë elektrike në këto kushe që kemi, ose të paktën të pritej deri sa të fillon të remonti në korporatën energjitike të Kosovës. A po mendoni pra që pra kishtë një hapsir për të shmangu shembul shtretimi në energjisë elektrike, me qenë se prodhimi aktualisht është stabil. Uh, duke ditur kërkesën e kecit, pasi që kjo ka qenë thuj se direkt kërkesë për shqytim të jazakon shumë, mirë po është integrua pastajnë në shqytim të regull tarifur, Atër, faktet që janë prezentuar nga ona kjecit të këzërej, kanë bërë që zërej të shtrejtë shmimin e energjisë. Nuk po e besoj që edhe zyra e regulatorit e energjisë dë do të dëshirën të që të kryon të bara shtes për konsumatorin, mirë po është e kuptushme që as një korporat, as një biznes në Kosovë nuk do dë të dëshirën të të operon me humbje, andaj edhe kërkesa e kjecit ka qenë legjitime, por po e theksoj përseri faktin që ne e kuptojmë që është barështuar për konsumatorin, mirë po, është një sektor i cili uh, me do e mos duhet të investuat e të, të pënuhet në të dhe, për të arritur diçka më mire e zhvillim ekonomik. Dhe këtu, sot një gjotë, që është edhe një loj pyjtje qytetarve, sepse jo përmendën që asë një kompani nuk do të operoj me humbje. Por në këtë rast, keni monitoruar cili është bilanci i kecit uh, në raport pra me investimin që ka bërë, ose cilat janë bilancet vjetore të fitimeve të uh, kecit në këtë rast. Dhe nëse ka, do të thot, një, është një kompani që mezi zi qëndron, apo ka përfitime të mira? Jo, nuk mund të themi që mezi zi qëndron, përshkak se nëse nuk aboj të ardhurat e kesit bazohen edhe një 3% që të faturimit, mm -hmm. e cila logaritet se fitim në fund të vitit, mirë po krasuar me vitin e kaluar për shambull, kur do të duhej që të bëjë shqytimi e shakonqëm dhe kërkesa, fillim eshtë me atut qmimet e energjisë që i kemi posur, nga ona zërres është raportuar që dalimet janë 147 milion. Pra ka qenë subvencionimi për 90 milion dhe ngritja tarifav të energjisë që kam bërë që kjeci të mos operoj me humbje, por të operoj për të mos thënë me fitim neutral, me një fitim të konsideruashën për ta. Por për këtë vit, për këtë shqyrtim të arzakonshëm, endë nuk është bërë ditur se cila do të ishin diferencat në fitimin e kompanisë kets, po të mos shrejtuje energjia elektrike dhe tash me këtu kalkulimet e reja të faturimit që dhe të bëhen nga muaj i prelë. Po, dhe pse të më falë, pse të duaj ndoshta që neve si qytetarë të nga tarifohet një bëqme më, më i lartë për shpenzimin e energjisë elektrike, por një kompani, pse duhet neve uh, të na fatorua, dhe më thonë një gjojtë një, uh... për një kompani që ndoshta operon edhe me, me fitime, me investimet e me, me, me gjona tjera që, që i banë, si kjo është pyta dhe më thonë që shtrojnë uh, qytetarët, pse duhet me të psojmë ne,